Mund të duket si çdo sallë tjetër operacioni, por kirurgu që po drejton ndërhyrjen nuk është as pranë pacientit, as pranë tavolinës me pajisjet kirurgjikale. Por krah robotik po kryen një operacion delikat në rrugët urinare të pacientit. Është një pamje pazakont pasi krahat robotik bëjnë pjesën më të madhe të punës, ndërsa kirurgu kryesor përdor këto leva për t'i kontrolluar dhe drejtuar ato. Kirurgjia me ndihmën e robotëve po bëhet për herë më zakonshme në praktikat e kujdesit shëndetësor në Britani. Fondacioni London's Guide dhe St. Thomas njoftoi në vitin 2023 se të gjitha operacionet e kancerit të prostatës, veshkave dhe mushkrive u kryen në mënyrë robotike dhe mbi 10.000 procedura janë realizuar me ndihmën e robotëve gjatë 20 viteve të fundit. Spitali i fëmijëve Southampton në Angli po kryen testin e parë në Mbretërinë e Bashkuar të përdorimit të një pajisje inovatore të quajtur sistemi robotik kirurgjik versus. Roboti i ri ka një saktësi të avancuar me aftësi manovrimi që bën të mundur përdorimin tek pacientët më të rinj. Pas një sër provash të suksesshme tek të rriturit, 7-vjeçari i ri është fëmia e parë në vend që operohet me këtë pajisje. Ai u nështrua kontrolleve në spital pas një incidenti në një park. Në fillim nuk u zbulua gjë pas incidentit, por më pas, nga skanimet u zbulua se ai kishte një problem midis veshkave dhe fshikësës me tubin lidhës, nuk ishte plotësisht ashtu siç duhej. Fillimisht familja u trondit kur u njoh me faktin se ndërhyrja do të kryhej me ndihmën e një roboti. Kur dëgjova për herë të parë se do të ishte një robot që do ta operonte atë, kisha dyshime. Por kur merr më shumë informacion dhe mëson se robotin e drejton një mjek, atëherë gjithçka bëhet shumë e kuptueshme. Kirurgu që kreu ndërhyrjen është Ewan Brownlee. Ai shpjegon se kirurgjia tradicionale për këtë ndërhyrje mbart në disa komplikime, ndërsa krahët robotik të përdorur në këtë procedurë kanë një gamë lëvizjeje të tillë që bën të mundur që instrumente kirurgjikale mjaft të vogla të kryejnë operacione të ndërlikuara te fëmijët. Pas testave për ganti 3 vjet është arritur momenti historik, kryerja operacionit e një fëmijë. Pajisja e ndihmuar nga roboti synon të arrijë një saktësi që njeriu nuk e arrin dot nëpërmjet përdorimit të instrumenteve të vogla kirurgjikale, kontrollit të robotit, si dhe një ekrani të zmadhuar me rezolucion të lartë. So still fully search and controlled robotic assisted. Ndërhyrja gjithsesi kontrollohet nga kirurgu, duket sikur ndihma robotike është e automatizuar, por në fakt kontrollohet nga kirurgu. Still search and controlled. Mjekët shpresojnë të shohin që kirurgjia pediatrike me ndihmën e robotëve të bëhet praktike zakonshme në gjithë botën. Pas operacionit, Risi thot nënës së tij Elizabeth se ndihet mirë. E ka qenë pak i turbull, i shqetësuar, siç do të ishte çdo kush veçanërisht në moshën e tij, por ja ka dalë shumë mirë. Rhys u la të dilte nga spitali pas operacionit dhe pritet të rikuperohet plotësisht.